Presidenti Bajram Begaj dekretoi tre ligje të miratura nga kuvendi për rritjen e pagave të deputetëve, kabinetit qeveritar, institucioneve kushtetuese dhe administratës, përfshirë edhe rrogën e vet të kreut të shtetit, që kryeson hierarkin e re të pagave me 425.000 lekë në muaj. Me ligjin që tashmë hyn në fuqi për efektin e ka për 1 prillit, pagat e deputetëve dyfishohen nga 156.000 lekë në 310.000 lekë të rinj. E njëjta gjë edhe për ministrat, dyfish pagë mujore më të lartë, nga rreth 175.000 lekë në rreth 319.000 lekë bruto. Kryeministri dhe kryetarit të kuvendit paga ju rritet me 393.000 lekë nga 228.000 që ishte. Ligji për rritjen e pagave mori votat pro të 95 deputetëve dhe vetëm 3 ligjvënës votuan kundër, ndërsa kryeministri Edi Rama nuk mori pjesë në votim, pasi më herët shprehu gjatë seancës e rritja pagës për deputetët dhe antarët e qeverisë të bëhej në një moment të dytë. Pro kundër abstenim, miratohet. Miratimi i ligjit erdhi prej një vendimi të gjykatës kushtetuese që kërkonte rivendosjen e hierarkisë së pagave, ku presidenti është i pari e me radhë për llogaritje sipas koeficientëve deri në piramidën e administratës shtetërore, ligj që sipas majorancës i jep zgjidhje problemit historik të pagave të mësuesve dhe mjekëve. Ligji i ri është pjesë e strategjisë së qeverisë për të rritur pagën mesatare në vend nga 530 euro në 930 euro dhe përfitues të parë ka 130.000 punonjës i administratës me efekt financiar 39 miliard lekë.